Mirë kardine. Po, të kryshme. Emisionet Emergjenca ju kanë zgjedhë juve. Ja dhe receta e dytë, u shtipka. Masi që ti, ja ki përntu grusë një dorë, në do të bëjmë... Ja bëjmë surprizë. Nuk po, 5 receta. Po. Me thonë që Rushdia i ka gatu 5 receta shumë mirë. Ka e nëzit? Da hollë me sëmët. Ka da me sëmët, e? E nëzit normal, jo që?